إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد تندروار فليزر جماتلين تندروار بسمتار سجدوهر فلمدرم الله تبارك وتعالى وتمن قائي فعل يدن ديم كركويم Salavatet për shëndetjet i adërgojmë Muhammedit alayhi salatu wassalam mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij dhe mbi ata cilët e pasuan, pe e pasojnë dhe do ta pasojnë rrugën e Resulullahut deri në ditën e Kiametit. Të nderuar vëllezër xhamatlin. Allahu subhanahu wa ta'ala thot në Kur'anin famlart: "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Nëse mundohëni të i numroni të mirat e Allahut, ato janë të panumërta dhe të shumëta. Pejgamberi ynë Muhammedi alayhi salatu wasallam ka thënë: "Fa inna astaqal hadithi kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammedin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar." Fjala më e mirë është fjala e Allahut te bareke ve teala. Kurse udhëzimet më të mira, fjalët më të mira, porositë më të mira janë porositë fjalët e Muhamedit alayhi salatu wassalam, mësimet e tina. Kurse veprat më të këqija janë bidate, rrisit në fe, çdo bidat rrisin njeriu në çon në humbje dhe çdo humbje përfundon në xhehenem. Elusim Allahun xhalla shanu xhalla jalalu të na ruajnë nga zjarmi i xhehenemit. Elusim Allahun subhanahu wa taala të na mundsoj të bëjmë punë dhe vepra të mira, punë të xhenetit ya rabbel alamin. Të nderuar vëllezër xhamatlin, të nderuar besimtar. Prej sot fillojnë pushimet verore. Puntori gjatë tër vitit ka punuar për me fitu një dinar. Tani ka vendosur që ca dit t'i kalojnë në pushime me familjen e ti. Njashtu studenti apo nxënësi ka përfunduar vitin e ti shkollor e tani po përgatitet t'i kaloj disa dit apo javë në pushime së bashku me të afër, me familje apo me shoqni. Të ndëruar vlezër gjematlin, se cilin nga ne edhe nga ju, shikues vlezër dhe motra, ju vendosni vetë se si, apo ndoshta keni vendosur se si keni me i kalu pushimet verore dhe se ku do të shkoni, në vend lindje apo diku tjetër. Por dije o vëlla i ndëruar se pushimet verore konsiderohen një pjesë nga jeta jote. Pushimet verore konsiderohen një pjesë nga jeta jote. Nesër para madhnisë Allahut subhanu wa ta'ala do të pytesh, ti edhe unë do të pytemi që të gjithë. Do të pytemi edhe për kohën. Do të pytemi për kohën e lirë se qysh e kemi shfrytzu dhe ku e kemi shfrytzu dhe qysh e kemi kaluar. Do të pytemi edhe për pushimin tonë se ku e kemi shfrytzuar. Sepse kohën e ka krijuar Allahu te baraka ve teala. Nuk është koha jote. Është koha Allahut, Gjellëshan wa Gjellëgjelalu, Allahut betohet për kohën, thëtë, wal asr, pasha kohën. Wal dhuha, betohet në paraditjen. Wal lejli, Allahut betohet në natën. Sepse vetëm Allahut i takon të betohet në krijesat e ti. Kur betohet në diçka Allahu, besimtari, besimtarja duhet t'i jep t'i kushtoj rëndësi.
Unë edhe ty do të pyetemi se ku do t'i shfrytëzojmë këtë vit pushimet verore dhe si do t'i shfrytëzojmë dhe ku do t'i shfrytëzojmë. Do të pyetemi se si do t'i kalojmë ato pushimet tona. A do t'i kalojmë në kënaqësinë e Allahut duke kënaqur Allahun te barekehu teala gjatë pushimit tonë apo duke e hidhruar Allahun te barekehu teala. Lus Allahun xhallashan wa xhalla jalalu si për mu, si për juve dhe si për mbar muslimanët, aty ku kanë vendosur me shku me kry pushimet, çon vend lindje apo dikun tjetër, lus Allahun xhallashan wa xhalla jalalu e tër ajo rrug, qof për tokë apo për në qiell, deri aty ku po mendon me shku, lus Allahun subhanahu wa taala ky udhtim të jetë udhtimi khairit. Amin. Dhe lusë Allahun Gjellë Gjellalu si për mu dhe për juve, Allahu të në alargoj për atyne udhtimeve të shërrit, për atyne udhtimeve ku ka mundësi, Allahu me zbrit hidrimin e ti dhe malkimin e ti, apo dënimin e ti. Të ndëruar vlezër, ja vlenë sot me cek këtë hadith për i gamberit a.s. mesin e juve. I cili hadith për puthet me khutbe. Ka thënë për i gamberit sallallahu alaihi wasallam, لن تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع نكا ملوفيز كوما إروبت نديتني كامتت برا اللهت نرابورت برا زوتت باو بيت بر كاتر جونا تيذا اون كنا مو بيت نيسر بر كاتر جونا نك كان ملوفيز تروفاتونا Nuk kam me lëviz trupat tona, as për para, as mbrapa, as në të djathën, as në të majtën. Po, pyth për katër gjona. Këtën për pythjeve, që do të na pyth Allahu te bareke ve teala, për pythjeve, lusim Allahun subhanu ve teala, që Allah të ne i lehtësoj ma i pare pythjet e vorit. Pasaj pythjet që do të dalin para Zotit. Lusim Allahun subhanu ve teala, që Allah të në rinë gjallë me faqet bardh dhe asesi me faqet nëzim. Lusim Allahun subhanu wa taala që të shkputemi nga kjo dynjaja atëre kur ka vendosë Zotim e nama e shpirtat, inshallah me fjallin La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah dhe me veprat mira. Koma e robit nuk ka me lëviz, po u pyt për katër gjona. E para është, an shebebihi fima e bla, do të pyetesh për rinin ton, ku e ke hargjuar dhe ku e ke shfrytzuar. Rinin ton, trit lëkun ton, ku e ke shfrytzuar dhe ku e ke hargjuar? Allah ka me të pyt për rinin ton. E treta, wa an malihi, min ejnë këtesebehu wa fima anfaka. Allah subhanu wa ta'ala ka me të pyt edhe për pasunin ton, ku e ke fitu, qysh e ke fitu, edhe ku e ke hargju, edhe qysh e ke hargju, edhe qysh e ke shpenzu. Allah ka me të pyt edhe për njerësën, që e ki fitu. Këto e nga pytet e Allahu subhanu wa taala që i takon Zotit me pyturobin e vetë, sepse jemi krijesat e ti. Allahu subhanu wa taala thot në Kur'an, nuk ju kemi krijuar abetha, kotë, por cili janë krijesor, cili i njerëzimit në këtë dynja është, ma adhuru Allahu subhanu wa taala, nuk kemi ardhë në këtë dynja shkel e shko, por njeri u ka ardhë në këtë dynja për mos përvu. Dhe të sprovohemi, njëri u karë në këtë dynja, me sprovu Allah subhanu wa ta'ala se urnët e tja do t'i qenë vend, apo do t'largohet, apo do t'a pasoj shejtanin. Pastaj, do t'dalim nesër para Zotit, lusim Allah në Azzawajal, Allah të në lehtësoj ditën e kiametit, ja Rabbel Alamin. E lusim Allah subhanu wa ta'ala që Allah të në lehtësoj për qëndrimin ton, apo qëndrimin ton, të në lehtësoj qëndrimin ton, për Allah të baraka wa ta'ala sepse është ditë shumë e rëndë. Është ditë shumë e madhe, është ditë shumë e vështirë, o xhamat i nderuar. Do të pyetësh për rinin, do të pyetësh për pleqnin tënd, do të pyetësh ku ke fituar dhe ku ke harxhuar. Do të pyetësh gjithashtu për diturinë që e ke. Diturinë, dituria e dobishme e fesë islame, a e ke praktikuar? E ke ditë senet, po a e ke praktikuar? Ke lexuar Kur'anin, po a ke shkuar si mbas Kur'anit? E ke lexuar hadithet e Resulullahut? Pa i ki praktikua. Ki pranu me qenë musliman. Po, a ki qenë pjatune që e ki praktiku fen, do të pytësh për diturin. Do të pytësh për kohën gjithashtu.
edhe pyetjet në vijim që janë. Lusim Allahun Gjellëshano që këto pyetje Allahut e në lehësoj, ja Rabbel Alemin. Të ndëruar vlezër, përfundim të hutbës. Po do mu ju drejtu juve se pari këtu në gjami, pas taj mu ju drejtu edhe besimtarve, edhe shikuesve, vlezërve ton, motrave, anë në banë ku përna shikojnë në përmës portaleve, e veçanti juve vlezër në gjami, kemi vendosë pushimet verore me i kry. Dikush do të udhëton, dikush do të udhëton, varësisht prej situatës. Varësisht prej situatës. Qysh e ka? Ato çfarë po duhet të këshillojmë ai pari vetëm pasaj edhe juve. Të nderuar vëllezër xhamatlinj. Është një ajet kuranor, është një ajet kuranor në suretul Inshirah. Ajeti 7 dhe ajeti 8. Suretul Inshirah, ajeti 7 dhe ajeti 8 në gjyqin e fundit të Kur'anit. Kale ba'd el mufessirin, Allahu Azza wa Jall ju bejjilu nëna kejfe nëgëtëm fursatul el utle wal ijaze. Kanë thonë disa prej komentatorove të Kur'anit, ata që spjegojnë ajetet e Kur'anit, disa prej ulemave, tregojnë se si duhet një besimtar dhe një besimtare me kry pushimet verore. Duke u bazu në ajetet, dy ajetet kuranore nga surja El Inshirah, ajeti 7 dhe ajeti 8. Allahu po na tregon dhe po na drejtohet, o ju musliman, o ju njerëz, unë ju kallëzoj juve se çysh duhet me kry pushimet verore, jo çysh ki çefti. Shumë më rëndësi jo kjo. Me pyet Zotin, o Allah tregom, me pyet pejgamberin, ja Rab, o i dërgore Allahot, më trego se qysh duhet edhe pushimet verore mi kry, qysh duhet edhe mu knaq. A mu knaq me knaqësit e tuja, apo me knaq e pshin tem që ti mu hydhru? Allah në tregon, thënë disa prej komentatorve, se si duhet një musliman i vërtet, një musliman i vërtet mi kry edhe pushimet verore, që do të fillojnë, inshallah, në këtë dit prej sot, nesër dhe të tje. Dhe Allahu subhanahu wa ta'ala, fe idha faraghta fansab. Prandaj, kur të shlirohesh, apo kur lirohesh nga punët e ndryshme, sepse se cili pineve kemi përgjërsi, kemi pun, jemi të angazhom, Allahu përna thot, dhe kur të lirohani, shlirohani nga punët që i keni para juve, nga përqërsit e juaja, pastaj përdoni me shku dikun, përdoni me vendos me shku dikun, me shfridzu kohën e lirë, Allah o përthot, përpichu fort në adhurimin tek unë. Përpichu fort edhe në pushimin tanë, edhe në udhëtimin tanë, me adhuru Allah subhanu wa ta'la, mës me haru. Sepse, pushimi që kjo pushim, është një nimet prej nimeteve të Allahut subhanu wa ta'la, se sukur mos kishe me qenë ky pushim, qka kishe me bo? Qysh kishin me qenë trupet tona? Mos kishte me qenë spaku kjo gjumi që bim natër me flejt, ose mos me flejt hiq, qysh kishin me qenë trupet tona? Gjumi, nimet, pushimi, nimet, koha e lirë, nimet. Wa ila rabbika farghab, dhe vetë ndaj Zotit tënë përkushtohu. Këto e në dy ajete kuranore. Allahu po donë me në thonë, o ju musliman, o ju robët e mi, kur lironi prej përgjësive, prej punëve të juaja, shkonin e pushime kënashnu, por përkushtoni në adhurim, i badet ndaj meje, dhe kërkoni falje tek unë, sepse tek unë është këthimi, thotë Allahu te baraka, wa ta'ala. Të ndëruar vlezër gjematlin, prej momentit, kur e qetë komën tonde në automjet, apo e qetë komën tonde në aeroplan, kemi udhëtu për toke, apo për qielli, kemi shku me kryo pushimin tëndë, kemi shku mu dëfry, me taku shëshnin, në vend lindja, apo diku tjetër, ta kesh parasysh, se Allah është në bikokën tonde, të shikon se qëfar po veprone dhe qëfar po bënë, ta kesh parasysh ti dhe unë se Allahu, a ishtë i cili na kontrolon, dhe i vëzhgon pun dhe vepra tona. Allahu i cili po egziston këtu, egziston edhe atje ku jeti. Andaj,
këshilloj vetën edhe ty, duke pas parasysh namazin në pushimin ton, duke pas parasysh dhikrin në pushimet e juaja, duke pas parasysh Kur'anin duke lexuar, mos më lën pas dore, duke pas parasysh leximin, duke pas parasysh vendin se ku po shkon, duke pas parasysh kohën, duke pas parasysh shoqërinë me konporin, duke pas parasysh me falendëru Allahun gjatë rrugës tu i shku dhe tu kthye këtu, me qenë gjua jote e lagur dhe mu knaqë me ato të mirat e Zotit, ato pamjet e bukura që do t'i shenë edhe për tokë edhe për qielli, çfarë ka krijuar Allahu subhanahu wa taala, dhe aty e fiton besimin e plot dhe bindjen e plot në Allahun, që Allahu ekziston dhe është plot fuqishëm. Aqulu qawli hadha wastaghfirullahi wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafur rahim thun yastaghfirullahu yaghfir lakum dhunubakum wa akhru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد تندروار فليزر جماتلين بيغامري أن محمد عليه الصلاة والسلام كثان اغتنم خمسة قبل خمس وذكر منها وفراغك قبل شغلك كثان رسول الله صلى الله عليه وسلم برفيتوي بس جرا برا بسوه apo shfrytëzoi 5 gjëra para 5 ve. E ka përmend njërën prej tyre 5 ve, wa faragaka qabla shughlik. Shfrytëzo kohën tënde të lirë para se më nxon. Se kur je në zonë, s'mush më bëj kurrë. Vallahi s'kam kohë. Shpesh njerëzit arsyetojnë thënë s'kam kohë me shkon xhami, s'kam kohë me u fal. S'kam kohë me bë këto, s'kam kohë me lexu Kur'an, s'kam kohë deri kur s'kam pas kohë ti dhe unë. Deri kur? Kur të vdesim atëra kemi pas kohë. Kohën Allahu ta ka fal. 12 orë puno kur kush po të dal pi punës ton, 25 minuta kushtoi rëndësi kryesit tënd. 25 minuta, ashtu sikur barku që ka nevojë për ushqim, edhe shpirti ka nevojë për ushqim. Ushqimi i barkut është haja dhe pija, ushqimi i shpirtit është me kënaqë Allahun, me fal namazin, me bë punë dhe vepra të mira. Të nderuar vëllezër, po du mund dalë të kjo pjesë e hadithit, shfrytëzo kohën e lirë para se më bojnë në zonë. Sa e sa njerëz, për muslimanve, e kanë shfrytëzu kohën e lirë, jënë bo besimtarë të mirë. Sa e sa njerëz për besimtarëve, e kanë shfrytëzu kohën e lirë për jënë bo besimtarë të mirë, jënë bo të dëvotëshëm, duke kry umrën, duke kry e haqin, kanë shfrytëzu pushimet e tyre dhe kohët e tyre të lira, sot elhamdulillah kanë pozit, jënë profesora, jënë njërës të mdhej, jënë ibadetgji, jënë hafiza, jënë njërës pasonika që pasaj kontribojnë në rrugën Allahot, ju ka dhënë kohë e lirë, e kanë shfrytëzu kohën e lirë. E sa e sa njërës të ndëruar leze, në përmes kohës së lirë kanë bevijuar, kanë shkuar në përpushimet e tyre të qëroditura, në për vende ku Allah së është razi, kanë shku në për atë vende ku Allah subhanu të rezbet malkimin e ti dhe hidrimin e ti dhe qënë dënimin e ti. Doshta kanë qenë për muslimanve, për zvoktët i ka falë, ka qenë për atyne që ka agjeru, ka qenë për atyne që ka bo punë dhe veprat mira, ka rashk, u bo shka këj pushim, dy avësh apo tri avësh, aj me diviju, me shkun pushimin ti, me shfridzu, ku po do me shkun, vendlindje, apo dikun tjetër, e mu këthyje pastaj zemra ti me plot mkate dhe gjunahe pas një namaz, ju kanë zi ftyra ti, ju kanë zi zemra ti, u boshka koha e lirë, aj me deviju dhe mos përmen as pak Allahun subhanu wa ta'ala, do shta mundet mu bo edhe qaj koha e lirë, tu qenë maheret besimtar e mirë, duke shfizu kohën e lirë dhe duke shfizu ato pushime në për ato vende ku Allah së shtrazi, dhe shta mundet mu konë shkak për to edhe vdekja e keqe na udhu billa Allahu menarit. Të ndëruar vëllezër, ju dëshirojmë të gjithëve, juve, të cilët do të thoni sot dhe nesër, në vedlindje, në pushime, udhtim të këndshëm, udhtim të hajrit, për toke dhe për hava, qofse jeni me aeroplan dhe për toke me kerë, aty ku i keni përpjet, falenderoni Allahin, thoni Allahu Akbar, aty ku i keni të poshtë, thoni Elhamdulillah, të rruga jote, le të jetë gjua jote e lagur nga përmendja Allahut subhanahu wa taala. Nxen namazi rrugës, falu rrugës. Aty ne pin nxen namazi rrugës, po hin deti po falen. Paska kohë për me unal në deti për skej rreth aty më u fal. Sipas kanë kohë me fal namazin, ka thon pejgamberi alayhi salatu wasalam për udhëtarin,
e juve nesër, mas nesër keni me qenë udhëtar, keni me shku në përvend lindje, keni me shku në përvend, aty ku do ta kënaqni Allahun dhe do të kënaqni vet, dhe lutni Allahun subhanahu wa taala ashtu siç do të shkoni, inshallah ktheni, shkoni me të mira e ktheni me të mira ja rabbel alamin. Thot pejgamberi alayhis salam për udhëtarin, thot gjatë rrugës kur e nxen namazi, thot e ndal veturën e tij. E ndal veturën e tij, qoftë edhe në qiell, në aeroplan me qen. Do të vendos me fal namazin sepse gjatë udhëtimit shkurton namazet e ka lehtësuar Allahu subhanahu wa taala në dinin e tij. Thot vendos me fal namazin e tij dhe ai udhëtar në pushimin e tij duke shkuar në vendlidhjen e tij. Apo është udhëtar i përgjithshëm. Thot vendos me fal dy rekat namaz, me fal drekën apo ikindin apo akshomin apo yacin. Thot pasi që thot Allahu akbar dhe ai është udhëtar, thot pejgamberi alayhisatu sallam ti namazit ju kanë bashkuar shumë melaçe, sa që numri i melaçeve nuk i dije se sa melaçe janë bashkuar namazit udhëtarit. Me një transmetim tjetër thot pejgamberi alayhisatu sallam, ai njeri që falet gjatë rrugës dhe është udhëtar, e fal namazin e kryen detyrën e vet, thot konsiderohet ai namazi sikur me fal namazin në xhamin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kjo është feja jon, kjo është dini jon. Musliman din mu knaq mi shfrytzu pushimet në razëllokon e Allahut. Jo mi shfrytzu pushimet e mu ngjyros me mëkate dhe gjunahe. Lusim Allahun subhanahu wa taala imanin ton dhe imanin e juve dhe imanin e muslimanve. Allahu ta ruaj gjatë pushimeve. Amin. Lusim Allahun subhanahu wa taala që ndeshjet, përçamjet, të këqijat gjatë pushimeve të shku të u kthy, Allahu t'i largoj mesin ton ja rabbel alamin dhe për mesit aty në besimtarve, Allahu t'i largoj të këqijat ja rabbel alamin, të shkojnë vendlidhjet e tyre, të vizitojnë familjarët e tyre me të mira ja rabbel alamin dhe përsëri lus Allahun që të kthejnë me të mira. Aqulu qawli hadha wastaghfirullahi wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafur rahim. Allahumma aizz al-islam wal muslimin wa dhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwab Rahim. O Allah, unë vetëm ty të lutim ja Rabbel Alamin dhe vetëm prej teje falje dhe ndihmë kërkojmë. Të vdekurit tan mëshiroj ja Rabbel Alamin, të smurit tan shëroj ja Allah. Muslimanët ndihmoj anë në banku kanë probleme dhe të lashe. Prej muslimanëve, prej vëllezërve tan të cilët do të vendosin me kry pushimet e tyre, ja Allah, lehtësoj rrugën e tyre ja Rabbel Alamin. O Allah, unë o Zoti unë shtona dashuri ndaj te dhe ndaj Muhamedit alayhi salatu wasalam. Ja Rabbel Alamin, mbronan nga zjarmi i xhenemit dhe bënan nga banorët e xhenetit. O Allah, Allahumma rabbana atina fi dunya hasana, rabbana ighfir lana wa li walidina wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafur rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Waqimis salaa, inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Wa ladhikrullahi akbar, wallahu ya'lamu wa tasna'un. وقم الصلاة